unë qyshe shoh, për shembull, deri me tani, publikisht po them, deri me tani kemi vetëm takimet e kryeministrit dhe disa liderëve politik të Kosovës dhe të Bosnjës. Por ajo që dëshiroj t'ju informoj juve është kjo se në bazë të bisedave që kam patur pranë dhe parëmbrëmje me një general ushtarak në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shumë i njohur në Ballkan, ai e konfirmon që vetëm 0.5% kanë dalë në opinion nga gjitha hetimet të cilat janë bërë dhe janë duke u bërë rreth zyrtarit lartë të FBI-t. Pse? Sepse ai është burgosur për shkak të dyshimeve se ka spionuar për Rusinë. Dhe problemi këtu është Rusia, ose sebepi i hetimit është Rusia. Për shembull, me qenë se kolegu imi jeton në Francë, po du me risjell një skenë Esmeralda që edhe ti e din, Nuk sepse është ke Rusia, qenë është aty Katari, shumë. është Katari. Nuk është Rusia, po Okej, është Katari, do flas për unë, patjetër. po, Po okej, thonë është po, Katari, sipas Rusia. me Mirë, po si pas meja është Rusia, sepse një zyrtar diplomat rus, dakord bre, po tash ti ke tjera E argumente, dini prej vite 7. po, E dini prej vite 7. po, Po ma le fjalën mua ti. po, mirë, Sot edhe, jo. es, po edhe, dhe gjo, i është nash, Katari, ta mbaroj pak. Katari që ka financuar, Katari, jo Rusia. Mirë, ne dim Katari, oligarkun, ne flasim për oligarkun rus të sankcionuar. Ka që dim ne fal, oligarkun rus. Katari është i përzirë në Parlamentin Evropian, unë po flasë për aferën e FBI-t. Pa. Bajza... Në Parlamentin Amerikan, i dashur, Parlamentin Amerikan, okay, është Katari, është pega skandalimi math, që do shpërthin Amerikë, është Katari. Po mirë, ja, ne po flasim për rastin e ish agentit e FBI-t, akuzat ndaj ti, jo në përgjësi. E lidhur bashkë, e lidhur bashkë. Edhe ky është lidhur me Katarin. Do të shpjegojmë pak. Po mirë, okay, sa e shpjegojmë më pas, të mbarojmë Milaimin. Po Milaimin. Une jam gazetar dhe nuk guxoj me dal, do me thonë, ju e keni lirin më të madhe se sonë, sepse unë du të rritë e fakte që unë i kam ledzu dhe që i një. Që se kaloj në anën e opinionistit, po dakor. Lejnë, vazhdo me fakte të lutem, që të ndalojmë të këtë. Ne njojnë vetëm oligarkun u zëri tani. Po, eksakt, vajza e këtij diplomatit kishte kërkuar që të krynte praktikën në policinë e New Yorkut. Dhe ky Charles McGaina, si quhet mbi emrin e tij, eksakt e kishte favorizuar atë. Pastaj ky diplomat rus u bë si përkthyes i oligarkut rus. Dhe tani këtu lindi dyshimi pse qysh si. Por du të them që hetimet janë shumë të thella. Do të thotë do dalin skandalet para gjykatës, sepse për dallim prej neve në Ballkan që mbizotrojnë teoritë e konspiracionit në për kafeteri, jo më the, jo të thash. Pastaj kur ulemi ne kolegët bashkë mundohemi se cili duke nxjerr nga një pjesë të teorive të konspiracionit, me ushit në tregun mediatik se gjoja unë di ma shumë se sa i tjetëri. Problemi është ky që Charlie ka bërë disa shkelje të rana ligjore. E para, gjatë kohës kur ka qenë në dëtyrë, nuk ka raportu për takimet e ti një, për ultimet e sponsorizuara dë, për paratë se kush ja ka dhonë dhe pse ja ka dhonë, për derisa agentët të tjerë të FBI-t, e kanë gjiruar në parkingun e makinave në New York, duke marrë njëherë $80,000, njëherë duke marrë 60,000. Do thotë se ai ka qenë një kohë gjatë në ndëshkimin. Eksakt, edhe me keq. Pastaj ku ta dim ne se çfarë detaje tjera do të nxjerr Gjoja, dashnoria e tij, Gjoja, sepse ka mundësi që ajo ka qenë në lidhje me agent e FBI-t për një kohë shumë të gjatë. Por po e përfundoj, skandali është shumë i rëndë, ama unë nuk pajtoj me atë që drejtësia shqiptare mund të ftojë kryeministrin shqiptar të paktën në këtë fazë për ta marrë në pyetje, sepse përpos kontaktit me te nuk kemi elemente tjera që e inkriminojnë Edi Ramën. Por nga ana morale